We know. No. Dëgjin. Dëgjin do të stëj. Dëgjin e stëjë. Ko kom policia. Ka hunger. O, mëtë ma, më, kje që në kalonë në skuterë, në kalëshimë. Po, nda t'ju kom shuve të sonë të s'ju të shoj, po më janë keqë. Arsyja, drita t'i ki nëllë, si ki dhizë. Nona, s'pas ka rypin, ti jo, dytë zgjidhë. Jo, nona u lidhë, që të trojë djetë është e ledhë me bobu në temë. Telefon, po më janë shumë keqë. Ja, mu të për t'kazë e drejtë telefoni që gjysë ure më kalëshu bateria, të s'kesh të full, për porta këtë, a bëdim këtë. Dokumentat edhe dënimi 500 euro, a ka mund si dokumentat? Po për mu të se, me ra social dhe jemi, 300 euro ke familjen të mojtë me menze për kajde i mundë. 300 euro e për vëzit kjera? Po pa registrem me mutër, kompensam me mutër. Dokumentat? Më në dhe mutër, me kuptu se rasë social bejna, 500 euro nuk pagu dhe mutër. Po vjen shumë keq. Efto për fytit e myti fytit. Qe? Këllbal, që? Besom me mutër, më vre mutër. Po vjen shumë keq edhe une për detyre, kam detyre jam, ja është një denu, atë natë me motor të kom qu sonë të smoj. Dokumentat edhe bënu gati 500 euro dhe një. Pa e dhe mutër që 500 euro kjerës me bëmre? A e dhe në të qëto? Po vjen shumë. Meri? Ndiju dokumenta. Qu dil në mjasht? Dil jasht. Ndiju. Qe cilcat? Moj mutër. Moj zgate për ajt ku fkiri. Moj e kirin. As kirin se marë. 500 euro. 500 vjetët me pënule për vikur si këta pare. No! Ha! Puj! Ha! Për mazdin! Hajde! Eshte marë bobën e kom gjepek. 500 euro. S'kam fallu me pagu. 500 kiris një bërë. Bob, o Bob, a po që është? Më rënë ma? Më shtarë për hitë një, Bob, në më në këtë 500 euro 500 euro në analën policia. Thanë dënimi 500 euro. E pëse një me djolija mja le kirit, këshin bodi që është 500 euro, këshin pagu. Po shuni se kiri është një hipotek në bankë, nesër e hënë. Shka një merë bonka një patik!